Festivali i filmit të maleve Banff Kosova është mbajtur me 4 dhe 5 tetor në kryeqytet, një prej festivaleve më unike të kulturës malore dhe sporteve ekstreme. Kështu që më na fol më shumë detaje për këtë festival, kemi këtu drejtorin Besnik Shala, por do na tregoj edhe atë ndjesinë që kanë pritur gjatë këtyre dy ditëve. Besnik, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për juve. Fillimisht, që shkanë qenë ato dy ditë për juve, po që shenin ndoshta tash pas barimit të festivalit edhe po më duke që njënat për jutën që po e shiani suksesin? Po, ato dy ditë kanë qenë shumë të këndshme. Ka qenë te ndjenje mirë me taku njerës të ri, me taku njerës të vjetër ose njerës që kanë qenë që nga viti i parë, me taku atlet nga Kosova, nga Shqipëria. Por kanë qenë edhe dy ditë shumë stresuese dhe hektike, edhe tash pas festivalit tash ashtu jemi shumë po më shumë me analizuar. Po definitivisht po jemi shumë të kënaqur me këtë vit. Jemi shumë me fat që nuk kemi pas limitimet shkaktuara nga pandemia dhe që gjendja rreth Covidit është në rregull. Këto ditë, kështu që... Po, kemi me pas kohë edhe sot me tërgu dhe si ka qenë edicioni parë dhe i dytë përdalem nga edicioni i tretë, por hadit ndalimi të këdata 4 dhe 5 e të torë. Ndërshna, për ata që veç nuk e di më sakt, qka është Banff Kosova, ta është filmi, festivali filmit në fakt malor që është mbajt në Kosovë, po ka një histori, një gjenez gogja me jetë, hadit zbërthana pak edhe tërgona ma në detaje. Me shumë knatësi, do të thotë, Festivali Filmit Malor Banff Kosovo është si deg e festivalit AM në Kanadë, e cili në gjuhën angleze quhet Banff Mountain Film Festival, e cili organizohet nga viti 1976. Është festivali më i vjetër dhe më prestigjioz i këtij zhanri, ku garojnë filma nga anëmbanë bota të krijuar nga eksplorues, nga sportist, nga legjenda të sporteve ekstreme dhe malore. Pasi që filmat garues përzgjedhen në festival në Kanadë, këta filma rrugtojnë në 40 shtete nëpër botë. Njësi në tyre tash edhe në Kosovë. Po, Kosova është pjesë e familjes të Banffit, si me thonë, nga viti 2020. Dy vitet e para kem qenë të limitum, si diskutum pak ma herët, për shkak pandemis, tash është viti i parë në liri të nësë prej perspektivës të organizimit. I të organizimi, procesi ka pas interesume dhe nga jashtë dhe nga Kosova, të regove një mix gjenerata kështu? Po, kemi pas nga mosha 8 ose 10 vjeqare cilë kanë arme prendë tyre dhe me familje, por kemi pas edhe deri në moshën afër 80 vjeqare në audiencë dhe ka qenë të knatësi e madhe me marë feedbackun nga njerës të ndryshëm cilë të magnetëshin me filma që kryesisht kanë të bëj me sporte ekstreme, si për shambull me skijem, me snowboard, me paraglide, base jumping, ecje në litarë, në surf, me dikun në ndoshta 13 sportet të ndryshme kanë qenë përfshirë. Qëfar tematikin veç po e tërgan, po sa ka pas, do të sa storje, sa filma, i tërgove paka shumë veç edhe që ka skem, gogja adrenalin me fjallë tjera. Po, kanë qenë 16 filma në këtë edicion, në një program 2 ditor, por mi parafri festivalit të datave 4 dhe 5 që kanë qenë këtu në Prishtinë, e kemi organizu edhe një event në Gjakovë, ku i kemi shfasë dhe 5 filmat të viteve të kalume. Dhe qëllimi jonë është që përveç që të organizojmë këtë festival në bazë vjetëtore në Prishtinë, është që të ofrohëm pak ma afer komuniteteve të ndryshme në për vendet të ndryshme në Kosovë, për qëllim që me inspiru edhe me motivu edhe ata të mirën me sportet ndryshme edhe ma shumë me ato aktivitetet që veç i bëjnë. Edhe feedbacku i njerëzve cilisht, të trukuva që ka pas e të ndërkumtarë dhe pjesë nga institucionet e vendit tonë, cilisht të feedbacku tyra? Po, feedbacku ose ndjenja që hasëm e më shumë të është shokuese, se nuk presin të njerëz të nështë ta nuk kam pa filmat tjilë, edhe nuk presin që me pas qatë shumë inspirem edhe mu shoku me qka shofin dhe me qka bëjnë
këta personazhe. Po, ndoshta edhe më kurioz që më ditë edhe më shumë se çka po ndodh tutje. Eksakt, dhe kemi, kjo ndodhë gjdo vetë, që me njëherë pas festivalit fillojnë me marë fotografi edhe video nga malet, prej njerëzve cilët janë inspiru në kinema dhe ka shku me njëherë në male, që ajo është, si më thonë, është qërshi ambitorë për neve, se qëllimi jonë është të përhapim pozitivitet dhe të inspirojnë njerëz të mirën më shumë me sporte. Edhe sa ka zgjat, sa orë do thot ditën e parë, ditën e dytë, edhe hyrja ka qenë pastaj edhe me bileta, po? Po, biletat kushtojnë 5 euro. Me 5 euro do thot je ki qasje në 8 filma. Kemi shfaqë shtu 8 filma natën e parë, 8 të dytë. Natën e dytë, filmat janë të metrazhit të shkurt. Programi është dukon 2 ore 20 minuta me pauzë, me hapësirë ku mundemi me diskutu me atletë dhe me persona cilët janë pjesë e audiencës, ka pas pije, ka pas energji, ka pas energjit mirë, ka pas shumë përqafime prej njerëzve dhe kështu për fat keq është ajo koha nështë që kemi me kalu së bashku është pak e shkurt, diko në një orë para se më shfaq filmat dhe gjysore pauzë, kishë me qenë mirë që ti kishëm pas 3-4 orë, po mandej ajo ndikon edhe në program, se nështë ajo krejt ka ndëshirë me qëndru ashtë gatë, po. A mua saj përket euforisë edhe asaj në djenjës të mirë, nuk mjaftojnë një orë e gjysë, nështë ta kishë me qenë mirë mu taku dikon tjetër me ma shumë kohë edhe me diskutu ma shumë rreth filmat. Tërgove që dalimin dështa prej edicionit të parë dhe dytë ka qenë përshka këtë të kushteve të pandemisë, tash veç ndështa dhe audienca publiku janë mësu me këtë festival që po pritet me qenë ndër vite tutje, ko me pas prap edicionit tjera. Po, definitivisht jem të determinum, përkushtum për me organizmu këtë festival dhe 17-20 vjetë e arshëm, dhe sa të kriot një festival lokal këtu, për ndryshe, po është shumë i vlerësuar anë mban botës edhe i vlerësuar edhe këtu tek 40 shtete, po kryesisht janë shtete pak më të mëdha si Amerika, Argentina, Gjermania, Britania e Madhe, Franca, Kina, Afrika e Jugut, Australia. Po cili me eksperiencat ndryshme, me përvojat ndryshme, se cili duke sjell një vizion krejt tjetër ose të kulturave ndryshme dhe mos jetë në Kosovë, goxha një arritje, një sukses. Po është, jemi me fat që na u ka besu puna dhe na kanë leju që mi sjell këta filma këtu edhe mu me thënë që nuk e di pse, po stafi në Kanadë, kolegë tonë në Kanadë dhe në vendet ndryshme që e organizojnë festivalin, ka një farloj simpati e ndaj Kosovës, nështë të pse jemi shtetë i ri edhe shtetë dinamik me shumë rini edhe kem malet e bukura ata që i njofin, po dhe jo marrë me kryu prapë edhe këtu storjenë për disa privendeve matë bukra që i kemi në Kosovë. Eksakt, ka te për shumë potencial, i kemi malet shumë të qashme edhe kemë shumë atlet në mungojnë vetëm filmat e që po shpresojnë që shumë shpejtë kanë mu kryu edhe filmat këtu dhe kanë me garu në BAMF apo në festivalet tjera të ngjashme në përbot. Besnik, do shta për fond po mbetet qëllime i këti festivalin në Kosovë të edicionit tret tash me radhë që me sjellë kulturat ndryshme me pa në përbot se qka po ndodhë, qka po arrijet edhe me ekspilur një farforme për mes filmave dhe storive që veç i realizojmë i pa edhe në Kosovë. Pikrisht dhe po shpresojmë që duke u inspiru prej këtyre storjeve mbreslënse që na sjellin majet më të distancuara të botës këtu në Kosovë, shpresojmë që kanë me dalë më shumë atlet, më shumë alpinist, më shumë sportist edhe nga mesi jonë që kanë me inspiru krejt botën, jo vetëm neve këtu në Kosovë. Besnik, faleminderit shumë për kohën edhe pse jo mu taku për gjëra të tjera të bukura të mira që veç i sjellni ju si festival edhe pse jo mu taku prapë në edicionin e tjetër të vitit të ardhshëm. Faleminderit shumë, shpresojmë t'ju kemi edhe juve vitin e ardhshëm dhe viteve të ardhshme.